Miq të dashur të gazetës Demas, kështu të po të bo, kemi ardhë në fund të kësaj sezone. Në podcastin e fundit në të po të bo, e kam ftu një profesor universitar, jo rasisht po e përmendi mas pare që është profesor universitar, mandej është edhe deputet nga radhët e partijës demokratike, deputet i zëshëm, deputet që nuk ka frikë me full, asë në folëtore, e asë në debate televizive, të ftuar e kam profesorin Ardian Kastrati, deputet i Kuvendit të Kosovës, prof mirë se erdhe, po drejtona me prof se më duket se është titulli më i dashur, më i ëmël që secili ka qef me pas edhe me u krenu me të. Po le ty me të zgjedh si dush, nuk është kufar problemi. Faleminderit, Islam, shumë për ftesën. Kënaqësi e erë zakonshme. Prof, e kishim fillu këtë farë bashkëbisedimi bashkarisht me fëminin tonë, që shokon fëminia e profesorit Ardian Kastrati? Se cili e kujton fëmërin si një epizod jashtë zakonisht të bukur. Aty nuk ka kur farë dileme dhe kjo është uniforme, do të thotë askush nuk bën përjashtim. Përveç që fëmijëve të cilët e kanë përjetuar luftën 98-99. Përveç fëmijëve të cilëve ju ka vrarë vëllau, ju ka vrarë motra gjatë luftës. Hiq më lakë se sot i pash disa postime në Skënderaj, bëj shtatorja një eleutrimit e një fëmiu i cilë është vrarë nga forcat sërbe. Tash kjo nuk do të automatikisht që edhe ne kemi pas fëmin pa telashe edhe pa gale. Po si e kujtoj? E kujtoj me sport, kryesisht me futboll rreth mahallës, por e kujtoj që mbi supët, peshën e familjes tonë, e kemi ndije dhe presionin e regjimit Jugoslav të kohës, sepse unë jam rritë viteve 70-80, do të atër ka qenë fëmëria ime, pra jam e lindu 75-ën. Babi ka qenë i plagosën në demonstratë 68-ës, këtu në demonstratë studentë. Kur është arrestuar dhe është bërgosë atë në demasi? Në 68-ën, po në Prishtinë, në qendër Prishtinës, dhe pas në nga e vitet zutje, masë jam lindu, ne i kemi pas ato bastisit nga njerë, kemi pas presionin, ne kemi ndijat presion, dhe nuk është që kam kujtimet mira të asaj kohë, përveç se lojrat mija me futbol të mahala. Të tjera kanë qenë tjera dhe pas taj vinë vitet në leta që kanë qenë endë më të shtira sësa ato me erët. Me gjithat, pavarësisht sakrificave, pavarësisht presioneve, ju keni vazhdu shkollimin edhe keni ndërtu një karrierë të pasur profesionale. A na fletë pak për ngritjen tonë profesionale? Po, faleminderit. Fillimisht du të them që ne kemi pas shtirë dhe kohën e studime shumë. Dhe në 97-99, unë me juve bisedum para se me hy në studion, kam qenë pjesë e levize studentore, zbashku me këtë kryeministin Albin Kurtin, unë antari kryesis i Unionit Student, avaj antari kryesis. Dhe njohja ju i me kryeministrin aktual, Albin Kurtin, datën prej levizis studentore. Po, 97, kër ne i organizamin ato demonstratat dhe protestat. Shqo që ato kanë qenë vitë kër ne kemi qenë student në atë kohë, sepse jemi paka shumë një mosh me Kurtin, edhe ata kolegë tjerë që së përmenin gjithë, sepse kanë qenë dikon 10 dhe në 12 antartë kërësis të levizis studentore. Dhe na u kanë shty pak neve studimet në atë kohë, se mirë është kogja shumë me demonstrata, me koordinim, kemi qenë i vajmeni shtabi u QK-s Prishtin, në koordinim me zonat ndryshme operative të u QK-s, sidomos këto që kemi posafë drenicën lapin, papër e ashtu dugazinë dhe tjera, dhe karirën profesionale, në fakt karirën akademike, jo profesionale, me ndërtu, e fillova kryesisht mas luftës, kam diplomu me që me pyte, kam përfundu studimet master për integrime europiane në Universitetin e Gracit në Austri, pas taj kam përfundu edhe një master të dytë për shkenca politike në Universitetin e Salzburgut pashtu në Austri, pas taj kam doktoru për marrëdhënie ndërkombëtare në Universitetin e Zarës, Zadar që i thonë atje në Kroaci. Gjatë kësaj periude kam qenë bursist i Sorosit, një 5 vjetë, kam qenë bursist i Erasmus Mundusit, pjesë e disa projekte, kështu studimore të State Departmentit, dhe paralelisht me këto, kam posë karierë profesionale, pra përveç kësaj akademike, tash masi u pranova në Universitet të Prishtinës në atë ko, kam një karierë kogja gjatë dhe profesionali, kam diku një 21 kontratat punës kryesisht me ndërkombëtar, duke fillu nga ambasada amerikane, universiteti amerikane e tjera, deri kur kulmuam me u kyqë këtu në politikë. Para se me kalu të ke pjesë kur jeni kyqë në politikë, se me
Boni përshtypje fakti që ju njihni me Albin Kurtin prej vitit 97 edhe keni bashkë vepru bashkë. A i keni pas që të divergjensa dhe atëherë, apo këtu kanë ardhë veç tash, kur Albini u fuqizun politikë? Ja, kemi pas. Do të thotë, në atë shtatë... Që shokon me punume, me bashkë vepru me Albin Kurtin në atë rrethonë në atë ku? A e në kodë dalimit ideologjike, apo... Thjesht... Në rastin tonë, po, ka pas dalime ideologjike. Do të thotë... Ta keni parasysh ne, kër kemi funksionur në levizë studentore, kemi pas një zyre të vogël këtu në lagjën Velania, ku ka qenë një shtab i uni, ku i organizonin gjitha ato protestat, demonstratat, kundër regjimit serb, na rëshin, na burgosin, qështu ka pak, po jo shumë krasim e tjerë që nga bëjë qëfar sakrifize, po ne nuk ndalëshim. Kemi qenë prej 20 dhe 24 vjeqarë shumica në nesh, ato një adhe 2-3 antarë të kryesis, që ka qenë në levizë studentore, edhe në Rabini kemi qenë po ashtu antarë të kryesis, kryesisht, unë edhe i portfolin e kemi pas, me punu me marrëdhënie me publikun, me mediat, me vizitat e diplomatëve me ndërkombëtar, kurse në protesta në rendin e parë kemi qenë gjithë aty kur kemi dalë. Tash në ato pauzat mes protestave, në aktivitete tjera përveç protestave, sepse ne në atë ku vizitonim edhe qendrat ndryshme vendosjes diplomatike, Bruxelles, Washington, në përket Evropën, që shtu me qatë moshën e re që kishim 21-22 vjeqarë, i përfaqësonin qëndrimet e lëvizjes studentore, të cilat gradualisht u zhvilluan në qëndrime politike, jo vetëm kërkesa të studentëve për mu kthy në Universitetin e Prishtinës, në objektet e Universitetit të Prishtinës, të cilat kanë qenë të uzurpuara me dhunë nga okupatori sërb. Pra, ka qenë një domen shumë i gjerë i aktivitetet që kemi bëna, që nga ato diplomatike në përqendrat vendosjes, te këto protesta, demonstrata në rrugë, ku arrestoheshim e ndjekëshim nga udba e Sërbisë, fani, e deri te koordinimi me UÇK-n, ku nga zyret tona ne kemi rekrutu ushtarë edhe në zonat Llapit, edhe në zonën e Drenicës, po edhe organizimi i vullnetari dhënjes së gjakut në zyret tona në Prishtinë, të cilat pastaj në koordinime të ndjerin, për shembull shpëtim Robajn që... Doktor shpëtim Robajn. Po, dhe doktor të tjerë që më stuhin hakët të gjithve, i dërgonin pastaj në zonat e luftës. Unë disa herë kam bo këto me të ndjerin Kaboshin, një kolegë timi në levize studentore, i kemi dërgu deri këtu dikun në ato në Bellaqevi, si ta të tjena pritë kënjësia diverzant të vëzhgu se shtabit të përgjithshëm, i mërshim ato me gjak, ato që i dhëzat e gjakut, po, i dërgojnë në spitalin Pagarush, në Likovs, për ata që e dinë e majnë menat ko, rëzikon i mjaftushëm, po nuk e tremë në mësynin. Unë kam qenë vetëm një djallë dhe babim kurse ka diskutu këtë farqështi, po nona ka posë këgja rezistenë, pëse po shkom, pëse po rezistanë. Kështu që në këtë kontekst, asë në Salbini dhe asë në tjetë nuk kemi posë divergjenca, sepse kemi qenë të homogen, kemi qenë të uniform, të organizuar unik. Për të ndihmuar luftën, për të ndihmuar luftën, dhe dinim ka uzën tonë ishte përbashkët, të gjithë dhe nuk ishte aty dalime partijake, pra në raport me regjimin e Miloševićit. Më falë që për tërprej, prof. Po. Po i bjen që edhe ti edhe Albini e një konë në që kë, se ka një herë ngritet kjo debat e o konë. Jo, tash kjo pjesa e levizës është diçka tjetër, po e vërtet është që koordinimi ka qenë shumë i ngushtë me UÇK-n ato pika që ti përmenda. Por në ato që të mbeta bësh për dalimet e Albini, tash në këtë rafë që e spjegova para prakesh, pro homogenizimi ynë i aktivitetëve, i qëndrimeve, i dinamikës tonë në raport me... Veprimtaria kombëtare. Pro, në raport veprimtaria pikërisht kombëtare në raport me regjimin e Miloševićit, nuk ka pas dalime aty, ka pas dalime kuptimin taktiko-teknik se si me vepru, ato janë tjetër gjë. Jo, dalime theksume ideologjike. Jo, substancial. E këto ideologjike pastaj kanë në shprehje në... dhe politike, të qëndrime politike, ka nërë shpreje në zyrën tonë. Albini ka qenë, me të kazu drejt, peng i literaturës radikale majtiste në kontingentin e së cilës ka vetëm anti-amerikanizm. Kurse unë jam e kundërta e ati kontingentin... Neoliberal? Po, e kundërta e jo liberal, po bili neoliberal. Unë besoj shumë në tregun e lirë, po besoj shumë në të drejtën e zhvillimit të sektorit privat, sepse kudo që shkon sot në botë, është në botën e zhvilluar po flas, është sektori privat që mban shtetin dhe jo shteti sektorin privat. Mos i nxjerr epitemat që tapni shamb. Në Gjermani për shembull tash është një debat shumë i ashtur
Unë po e përgjësej për qytetarin e mes të majtëve dhe të djathtëve, pra liberalve dhe tash aty social-demokratëve, nuk po e specifikoj me anat përveçim që mësme kompliku. Cili është debati? Janë dikun miliarda euro që shteti Gjerman i ka jep në kohën e pandemisë. Edhe tash disa miliarda që kanë tepru, më duke dishin 60 miliardu se 100 dikun kom haru, se lezova tash shumë... Po kresura miliarda. Miliarda, po miliarda. që kanë mbet, pa u shfrytzu për çështjet lidhur me pandeminë dhe kanë vendosur me i fut në zhvillim sektorit privat, në infrastrukturë, subvencionime të vendit të punës e tjera tjera. Dhe që gjykata kushtetuese thot nine, se atje ka, atje respektohet, se këto para, dhe të shteti i ka dhonë vetëm për pandemi. Pandemija... Jënë të dedikuara për atë qështi. Lutën, vetëm për atë qështi. Pandemija ka përfundu, gjitha këto do t'i këtheni. Tash debati atje, jo vetëm Bundestag, por në për studio televizive tjera, ta mujtë e fundit ka qenë. Socialdemokratët të majtë, e majta, thotë që do t'i këthejmë. Autorën dhe dhëtë këto parat dhe dhëtë jepën që i quim ne social, obdhen, atyune që spunojnë ndime. Kategorive social. Sektori privat, thotë jo, ju lutëm këto nuk do t'i këthejmë. Këto do të shkojnë të sektori privat, për zhvillimin e sektori privat. Sepse me dhe gjitha statistikat e mundshme, është sektori privat në Gjermani, për mi 70% që pagun taksa dhe që e mbon shtetin. Dhe ata janë kundër që ato taksa të tyre me shku edhe me u shpërndo në mënyrë masive si ndihma sociale, që unë nuk jam mësme i shpërndo ato sociale, që mështë keq kuptohen atë pikën të mrafin, por jo ashtu masivisht. Gjermania mbon vendin e parë në botë, edhe Amerika është shumë, shumë më poshtë në kuptimin e shpërndarjes së ndihma ashtu, po e që ishtu sociale të kategorizuara në shumë në kategori. Dhe përëndaj këtu kanë qenë dalimet tona. Bla, shtetëzimi, kolektivizimi, pronës, kjo puna me vitra që shka punu Albini ka 100 euro, ka 200 euro, kjo nuk bën kurgjesh, nuk bën zhvillim. Adi pse, tani ti jep këto, saj dhe Albini milionat, për me dhe në ka 100 euro studentve, penzionista, kur i dha më herët disa herë vitrat, ato ku shkojnë? Shkojnë në tregun e Maqedonisë, në tregun e Serbisë, në tregun e Shqipërisë, në tregun e Turqisë, me porosit, patligjona, speca, kastraveca, shampona e produkte, ndoshme cilat ne nuk i prodhojmë. Pra na paret cash, me këtë lloj politike, i eksportojmë në duart e tregtarit Maqedonës sërbe tjera, a i prodhën. I sjellë produktet, në dogon Albini javnal ka 10%, e mbush buxhetin e shtetit. Pastaj edhe ne kur i blejmë ato produkte këtu në shitore, 18% të VSH-s prapë shkon Albinit. Po them Albini se në këtë rast shteti është hëci qeverisë. Po. Dhe tani këtu produkte, nëse ka qenë 1 euro një kilogram diçka para 3 viteve, tash është 2 euro. Kurse rrogat nuk janë ngrit, sektori privat nuk është zhvillu. Apo se në temja që me gjeneru vane të rejat punës, por ne dhe të thot e kemi, jemi varfru, sepse me qmimet e nalta, ne si qytetarë, me 18% të VSH-s, kemi pagu më shumë, se sa që kemi pagu para 4 vite. Edhe nuk mbohat kështu me vitra, me kësi ndima. Por, qka do të me intervenu? Do të me zhvillu sektorin privat, unë së po tha me prodhu kerozin e aeroplana, po ne mund të prodhojmë diqka, e cila mund të jetë sustainable, që të një të anglesë brave, e qëndrushme në guptimin që disa vite, dekada me rohën të arnën, do të eksportuat jashtë dhe do të gjenërën të hola kështet. Edhe këto qështje në kanë dalu me Albinin edhe në atë kohë. Pra, dalimet e ju e kanë qenë konceptuale në aspektin e ideologjive politike. Po. Ideologjisë politike. Po, por dalimi tani pastaj ka fillu me reflektu edhe në qëndrimet politike të Albinit dhe tonat, neve tjerve, lidhe me proceset politike të kohës. Disa kanë qenë qëndrime politike, por një nga më të mëlajt ka qenë qëndrimi Albinit kundër konferencës së Rambujes. Tash mës me hytë detale se kjo rinja sotit nuk kuptojnë se për që po flasim, sikur me na folë mu e ty, se që ka bojë smal që moli me mitë hatë frashën para qindra atjes në qine sa vitëve. Qështja është që do të me thjerëzu. E pa mundura u bëhet dëmëzdoshme. Pra e pa mundura u bëhet dëmëzdoshme në 99-ën. Sepse ne këtu në ungullit tru që është e pa mundur me luftu Serbin. Po ja që dëllën plët njerës të UÇK-s nga zona Drenicës e Lapit e Nerodimes e Shalës e Dugagjinit e për gjithë Kosovës dhe luftuan. E po mështë ishin ata nuk i shalët e intervenimin atës. Mështë
të ishte në nënshkru marrëveshja Rambujes, nuk ishte me pas bombardime. Prandaj këtu jemi thy me Albin Kurti në acenante, në qëndrimet politike. Vetëm ju, apo edhe ka pas edhe kolegë tjerë që keni qenë në levizjen studentore që keni dalun në qëndrimin nga të... 90% jo, po 90% nuk kemi pajtu me qëndrimin e ti të kohës lidhër me kundërshtimin e konferencës. Edhe keni marrë rrugë të ndryshme, mandej. Rrugë të ndryshme totalisht. Do të thotë, Albini ka vendosë me najtë në banesë, me pritë policinë sërbe, edhe me shku në burgë në Sërbi. Atje ju dha një farë mundësie me dhonë një farë konference për shtypë në gjuhën sërbishtë që kjo e zëtërën kogjasë mirë, a kuptan, gati si gjuhën Shqipe, gjë që nuk ju dha të burgosët tjerë në Dubrovë që uvronë e masakruan, se kjo është të rëndësishme, me thonë, kjo mundësi nuk ju dha asu këshin hotit, i cili ushduk, një nga babalarët e filozofisë politike shqiptare. Që dhe sot e kësaj dite nuk dihet se ku është. Se nuk dihet se ku është. Pra, këto dalime kanë konsistu, këto fakte kanë konsistu, që kanë bëtë dalimin mes nesh dhe Albinit në kohë. Pra, edhe aspekti ideologik, por aspekti i qëndrime politike. Po mështë kishtë në shkru Rambuje. Se ju e dini që edhe komandantët lokal, madje Albin Kurti kanë diku shumë për mes zyres demoqet ku punënte, që dhe disa komandant lokal të zonave të ngritëshin kundër nënshkrimit të konferencës së Rambujes. Unë e kuptoja se dokumenti si dokument nuk premton të shumë, nuk e ndalën të atë referendumin për pavarësi e tjera. Madje, sikur të ishte implementu i të reaj, i këshin pas një 700 trupa, 1000 trupa, absolut. Disa ka qenë në kufi shumë trupa vërtej. Serbe, ku ta dion kishë qenë një autonomi kulturore nëse zgaboj. Fiks, po edhe me gjerë se kaq, po shifës se tash evoluën situatat. Plus, më së mëhyshëm në fell që po thonë këta tri, edhe aspekti gjeopolitik rrethonat, edhe strategjitë politike amerikane për rajonin, për Ballkanin, të gjitha ishin në favor tonë. Rusia ishte tepër e dëpt. Po të kështë të ndodhe e sot, ju që është Rusia sot e fort, po është ma problematike, u tënë, se që nga konferenca... Jo, edhe ekonomikisht është ma e fort, edhe së me thonë. Jo, në krasu me... Jo, me ato të nëzëllantë sa... Me Rusin e Jelcinin. Jelcini ka qenë në bankrot. Na kemi qenë me fat. Do të popull ma me fat, se sa ne, unë nuk besoj që ka. Unë nuk besoj, nuk po them që se kemi meritu, falë, gjakut, sakrificës, kontributit të ushtrisë shqiptare të Kosovës, dëshmorëve, martirëve, gjithë aty në masakra që ka po regjimi sërbë. Mirë po, për të kështë qenë edhe thonë atë sotit, ne kishim mujtë me shku pa fundësisht duke vra, pa fundësisht, si kur rasti palestinezve, apo i kurdve, apo edhe në ndë një skenar dhe ma kërë që edhe rasti i Ukrajinës për 1500.000 janë vra dëritash dhe nuk do të mbrinim fare as me po ondër këtë shtetin. Kemi qenë me fatë në këtë kontekst që rëthona geopolitike në kanë favorizu, ka qenë i Rusie dëpë dhe ka qenë i SBA e përcaktume me Madame Albright, me Clintonin, edhe kënej me Tony Blairin, që gjithsesi me intervenu në Kosovë nëse Pala Sërbe nuk e nënshkruan dokumentin e Rambujes. Amo kushti është që ju ta nënshkruani. Dhe u bindën pastaj zoti thotë që me ata punoj me Madame Albrightin shumë, aty ka pas. Shikoni, aty pse është i madh presidenti thotë që sepse përveç kontributit të tij në UÇK, ai ka luajt një rol në fakt masivja ti ka qenë kjo, ndërkomtarizimi i luftës së UÇK-s në arenën ndërkomtare dhe krijimi i partnershipeve, i partneriteteve strategjike me alat të tonë. Pra kjo UÇK e ka koordinata NATO-s se ku mi bombardu trupa sërbe. Bicocet. Bicocet e tyre. Dhe atëse që kjo u kry, nuk ka kontribut të matë ma. Këtu Albini ishte kundër, po të dëgjoj Albin Kurti, nuk ishë nënshkru Rambujea, po mështë nënshkru Rambujea, nuk ishë bombardu ura Savës. Imaginoni bre, midis Beogradit e ka bombardu, e ka që hava flak. Imaginoni NATO për ne ka bombardu midis Novi Sadit, midis qytetës se trit nuk i din, që ata i kanë kështu shenjtore të civilizimit sërb, i ka sos, që thunë këta trit i ka qëkojsh bomba, ja ka qitë flakën portokall në tonë ondë, a më tonë, për ne, për Kosovën, në koordinim me UÇK-n. Dhe unë së pëthëm që ka dorë kundër bombardime, po Albini ka qenë kundër asaj marveshje. Kënë se me negocu një matë mirë. Të ndërgjëshëm Albin Kurtin, po për sërës, s'kish pas konferencë të Rambujes. Më s'kish pas konferencë të Rambujes dhe nënshkrim të delegacionit tonë, s'kish të me pas bombardime Sërbis. Më s'kish pas bombardime Sërbis, ne... Si shim konu në tishim konë ku jemi sot këto. Krejt kjo bisit që e bënëm deri tash, prof, po më intrigën me ta bo një pytje. Po.
Ti një karrierë bujshme e tornat mira ke pas sa e kon pa u angazhun politik. Po, bre, e Kur vërtet. vendose me u angazhun politik edhe pse? Cila është arsyeja që të shtyni ty me i hy politikës? Kur e ke pas një jetë mirë, karrierë të mirë, tornat mira. Po tash, shikoj, nuk është çdo gjë të tornat, po është një nga të A ke mirat. hy me ndryshu skenën politike? Se kemi shpesh këtë Jo, përgjigje kur thonë kemi hy me bon ndryshimin, kemi hy. unë kam hyrë tërësisht me një qëllim me këtë tjetër. Arsyeja vetme që kam hyrë në politikë ka qenë Albin Kurti. Pro, nga perspektiva historike, kur ta spjegova se nga njifemi me Albinin, dhe sa e shonë të rrezikshëm si një majtist radikal nga ajo koha 97-99, dhe duke po veprimet e tij politike kundër konferencës Rambëjes, në çdo moment ka qenë në anën e kundërt të historisë me Kosovën, e kur e pashë ky po rritet në 2019, unë e njeva një obligim, mas pari intelektual, e te pastaj politike partijak, që me dalë në skenë edhe mirë spjegu njerëzve se kush është Albin Kurti. Dhe pa kry këtë mision nuk dapi politikës. Unë e di që sot plot njerëz janë të hipnotizum dhe janë të iro murit me kokë, s'ka si Albin Kurti është profet. Për gjitha faktet dhe veprimet e ti, flasin që Albin Kurti ka qenë anti-Kosova, anti-shteti më i madh deri më tash. Edhe në kohën Vesh e pse ka sotshme. qenë majtest, apo është Jo. majtest, apo... Jo, mënyra se si ka ndërtu karrierën e vetë politike ka qenë e rrezikshme për bilancët politike që ka mujtë me i posë Kosovë antarme. Kjo ka qenë arsye pëse unë kam hyrë. Natyrisht që unë edhe me PDK-n kam kontrat ideologike. Dhe ju këndo të afariste, se vi përmenet edhe të hollat, po e vërtet që kam jetu shumë a mirë, ma përpara se sot Po që to tani, do është ta me ditë, po, po, a je pasunu, a je varfnu prej që ke jo, hynë me në politikë? varfnu më se po vetë, se kush më një e tin, shikon, unë kam qenë profesor, kam punu në disa projekte të ndryshme, përveç asaj si komentator politik, të hyrat kanë qenë shumë atë mira, se sot tani, vetëm si deputet, po kjo është në rafshin e dytë. Ta për sëris, unë kam pas ofertat hynë politike edhe më herët. Me këta të krahët luftës, njihem moti që nga 97-98, siç që ju spjegova. Nuk kam dashur me fut në politikë. Unë kam pas që mjaftueshëm ka skena politike, edhe intelektual, edhe njerëz të angazhuar, edhe njerëz me background kombëtar që i kontribuojnë këtij vendi, si me mua si pa mua, nuk është nefar problemi. Unë kam ndërtu karrierën time tregova akademike me dy magistratura në Austri dhe një doktoraturë në zarë e bursist. Paralelisht e kam ndërtu karrierën profesionale, kam punuar në ambasadë amerikane, në universitetet amerikane, organizata ndryshme ndërkombëtare, Internews, VUS e tjera tjera, dhe kam qenë okay. Aty nuk do të thotë që ti nuk i kontribuon vendit nga ajo cilësi. Mirë Rrug, po. vish me sharu një Mirë gjo po. për Po. audiencen, për Po. publikun, se pe narrativës mundet me u kryu për shtypje se ti ki inate personale Jo, kur. me kryeministrin Jo, Albin jo, jo. Kurti. Inate të tua janë ideologjike a personale, Jo, nuk kam një në natë mas pari kuptimin... heq me Albinin, s'kam një natë. Unë kam frikë, që unë kam pas frikë, që nga natë 7, që nga natë 9, nga figura politike e Albin Kurtit, se i bën dëmë shumë Kosovës. Jo nga Albin Kurti si person, a kështu mund tjetë njëri i kënë shumë e nejtë, ku ta di unë adin dikujt i përqen, dikujt si përqen, mund ta kim të azom një shijet njët muzika, apo sport, e diçka tjetër. Figura politike e Albin Kurtit për mu përbën kërcnim, dhe ka përbërë kërcënim edhe rrezik për interesin nacional të Kosovës. Kur ju kam thonë dostave të mi përqyuj, 99, që kënjeri ka me qenë rrezik për Kosovën të armen, ata paka shumë kanë kesh me mu. Për shikoni mënyrën se si ka ndërtu kjo karjerën politike, edhe e shifë një shumë kompas të drejtë. Albin Kurti është ndërtu duke e keqë përdorë brutalisht shtabin e përgjithshëm të ushtrisë qëndrore të Kosovës, përmes zyres Adem Demaçit, duke i lartësu e duke i livdu, që thotë populli, me Hashim Thaç, me Kadri Vesel, me Ramush Radi, me këtë këta që kanë qenë uqë. Dhe i lartësej e livdëj deri një moment kur nuk ju deshtë në vo. Gjatë tërë kësaj kohë, Albin Kurti, për shembull, e ka poshtru, e ka denigru, e ka qujtë kolaboracionist, Ibrahim Rugova, Skalot Zez, pa i thonë, s'pa i thonë, i keni në YouTube. Në momentin kur nuk ju deshtë në këta, filloj me i godit këta, ashpër, e ma ashpër, duke i
generalizu, të gjithë janë kriminela, të gjithë janë hojna, shkoni martonu me qike në vëqici, ta unë banalitete, dhe filloj me bo koalicion pikrish në Vjosa Osmanin, e cila votat ja gjeneroj këti përmes votat të atyre që ka ndesh shumë Ibrahim Rugovën, duke e godit LDK-n në 11%. Pra, ky, me një fjali, i ka kështë përdojrë brutalisht dy rrymat kryesore politike. Atë kraun e luftës që qëshim ne, edhe kraun e paqës për marrë deri këto. Këtu muj me thotë që është zëtësi e tina politike. Deri këtu, unë e pata nevojnë me spjegu për marrë dite përgjigja pyqës, halos të këmë jam këtë pilot, se jam hy në politikë. Mi për gjatë rrugës që ka bo Albin Kurti, ka qenë këndër konferences së Rambëjes, më së të mbaj këtë konferences Rambëjes, nuk u bombardoj këtë Serbia, nuk ishim shliru në kur, nuk ishë bo kështë të kur. Gjatë rrugës, Albin Kurti i ka përgjësu këtë këta që kanë pos lidhe me UÇK-n, duke i ofendu maksimalisht. Dhe tash e ka ndërtu një kontingent të ri, ve cilët kretë mendojnë që kretë tanu që kë janë kriminela, janë njerëz matë këshqit që egzistojnë të kësoj tuke. Tash gurit mjam shume që ka një që nërja bë një vrim se lemon një triu. Dhe këj kontingent i trive që ka kriju këj me paragjykim dhe njerëzve të UÇK-s, që janë matë shajtit për këtë vend, është pasoja modhe që ka lo Albin Kurti. Çmimi i madh. E pse ka bo këto veç me ardha deri në pushtet? E shifni çka ka thon Albin Kurti ka rrej. Pastaj Albin Kurti ka shkuar shumë larg. Albin Kurti është bën njerëj i kopshëm, sepse në 2007-ën ka dalë protesta kundër Atisarit. Ky i ka organizuar, hopton me televizion e vet. Edhe aty një familje ky i ka ftuar trit me ballafaqe me policinë rumune, ky është tërheq, ata janë vrarë. Dhe ky ka shkel mbi gjakun e tyre sepse atë ditë thoshte po qëse Atisari aprovohet, kjo nuk është pavarësi, po përkundazi, thoshte Serbia kthehet në Kosovë. Sot Albin Kurti është i ulur në karrikën e Atisarit. Unë e përsëris këto shpesh për të rritë që nuk e din çka është kjo histori. Karrika e Atisarit ja ka mundsu Kosovës me shpall, provizionet e Atisarit që janë të inkorporuara në kushtetutën tonë, ja kanë mundsu Kosovës me shpall Republikë. Pra i ka hëngër çdo fjalë. E ka hëngër fjalën për, a shkojmë tutje, për asociacionin. Ka thonë kurse e bëj. E bëni një hap më shumë. Autonomi politiko-territoriale ka bënë në shtat që e bëni marrëveshjen në orë. Ka thonë do ta lirej vajin, zejtin që i thojmë ne, kur të vi. Dy fesh është mashtrajt. Do ta lirej sheqerin kur të vi. Rën. Dy fesh është mashtrajt. Ka thonë do ta lirej rrymën kur të vi, sepse ne flajmë mbi të ngjell është marrë. Keni në YouTube deklaratat e tina. Tur po çfarë shpimi shtrajt po paguim ne. Tash para një viti i tha, qytetarët tonë paguin mas lirtin në Ballkan. E ka shtetu 115%, a u ndon. Ka thonë që ato janë vendime të Miloševićit për manastirin e Deçanit. E dha tokën e manastirit e Deçanit, i shkoi huç, nuk u bë antar i Këshillit të Evropës. Pra, faktura që paguim ne sot për shkak të veprimeve politike të Albin Kurtit është shumë e rënd. E para, mfal, ki sankcione. E dyta, je izolum ndërkëmtarisht njërë agresive. E treta, e ki marrëdhënjet në pikë e ma tullë me Shëbon, ku ata, kjo i ka qujtë Blinkenin, e ka qujtë naiv. E katërta, ekonomia është në degradim. E pesta, ke ike masive trive. Dhe pytja themelore shtruat pse ikin trit mërë, po ikin sepse s'ka vene të punës. Dhe më thënë, e ka degradu edhe mirëshqenjen, edhe ekonomin. Dhe nuk ka më keqë se so kaqë. Dhe këtu janë arsyet në ne, që unë jam hy në politikë. Është shtirë mjam qelë sytë disave që janë tifoz, se Albini ka marru tifoz, në jo vëtu së racional. Shumica që ata që i rinë ato ofër që përkojnë janë tifoz. Dhe tifozi dhëtë me ndëgju që të fakte kogja gjatë, të i folë dikush, për me u bindë që ajo është i dëmshëm. Dhe kjo është arsyeja pse unë jam hy në politikë, dhe natyrisht jam hy në PDK, sepse kontrata ime ideologjike është me PDK-n. Prof, krejt kjo narrativ, krejt kjo përballje juja, a ka pas kosto te ju si politikan? Unë, në 97-98, nuk i kisha hy aty në punëve, e as baba e më 68-ën, po mës të kishim di që i ka kosto. Bile kosto dhe në vdekje atër, se kërë kërë e hi aty në punëve atër, ke bo kontrat me vdekjen, se ke dit apo dhe gjallë. Jo, po flasë për këtë pjesën e dytë të inkuadrimit po, tuaj në politikë po, në... Taman si politikan, si deputet i Kuvendit Kosovës, se për atëherë dihet, prej me gjonët. E mora si paralele ilustruse. Kështu që ne këtë pazare negociatën me Kostën,
Dhe këtë partneritetin me Tutën, me Frikën, e kemi mujtë mati si familje. Na se dim që është Frika, se dim që është Kosta. I keni do rrugët. Ja, mati, janë i para 30 jetë a ma shumë. Edhe unë e kom di që kam pas Kosta. Unë e kom di që kënë momentin kër hy, disa kanë me më përkra, një pjesë e madhe kanë me më shah, se përshojnë, ati pse përshojnë, po vendojnë me fmi. Sepse Albin Kurti e ka instalu këtë gjuhë. Albin Kurti, prej që ka orë në skin, e ka masivizu. Sështë që s'ka egzistu, dhe përbara. E vërtet. Por më që... Prej ditës qlirimit e këtej, ka egzistu që kjo, adhe se... Shumë vërtet. Po më duke që po janë ngarkojme dhe dhe gjenohet të tjerve. Jo, pajtohet me ty plëtsisht. Ka egzistu... Se na e dim që ka qenë gjua politike... Po. Po ka ekzistu para këti, ka ekzistu edhe para atyne, do të ekzistu sa të tërgjot njërzimi. Por, ndëgjeni, polarizimi, u rejtja modhe, mes familjarve bre, a më pëtën, mes komshive. Shure, tash duhet me kore realist, te kjo ka ndiku edhe zhvillimi teknologjisë. Se na e dim që derin 2008-ën i kem pos dhe Nokia 3310 që ta ka tranu komplet katën kur ka cingruaj pe i vibrimit, për s'ke pos mundësi me u kyq në debat, e ke pa në televizor profesorin Ardian Kastrati ose deputetin Ardian Kastrati t'ju full, ti e shfry mra pa televizorit, po s'ka pa kërkush. Tash, teknologjia, Facebooku, Instagrami, gjitha rrjetet sociale, ta kanë dhonë që të mundësi. Po, është masivizu. Shiko, qëre... Po, konsideraj që është paket e për të me fajsu për qëtë aspekt. Jo, se është teknologjia që e ka bo të vetë. Ka bo teknologjia, po kjo e ka një ushtri të atyre komandantat të Facebookut, komandantat të staturës, që i ka mrapa në aparatur laboratorët e vetë, mrapa algoritmave, që si të full Kastrati që ta është, si kime më qitë dikon TikTok, akum që të një atje në aparatur rritë e sociale. Gjitha rritë e sociale. Vesh kimi po aty. Kjo është hajnë, kjo është trans, kjo është ashtu. Hyni me në deklarin pasionis, që në jam hajnë. Hyni, që në për shumë, a kam kjerë që dhe djetë. A më tënë? A ki kjerë? Jo. Hyni, që në... Vispak. Do të që dhe djetë ti kom i kryin punë. Nuk përdu me fojë për detale. Deklarimi pasionis është, shijet aty kush ka, shijet kush nuk ka. A më tënë? U me jetu e të mirë, se tënë me rogë dhe një të shumë. Shamja është kërë mëngën argumenti. Fymja është kërë mëngën argumenti. Dhe Albin Kurti ka instalu këtë gjutë ashpër. E vërtet që ka këtë suma përbara, aty po të mbohëm të bytja jote. Por më qunë parlament, qifti saj shëbata me kja drecis. Albulinaqe. Sa semnin për arrejt, qatë qenë këta njerës qërë kanon nga bota anonimotit, këta si ka njëft as mahala, as komuniteti vetë për ndo një kontribut që kanë bo aty, për njerë janë bo ministra. A dhe ti që kjetë deputet dhe ndosis, disa që kanë qelë kësi gjirologari për herë të parë njët vetë. Po, na e ka thonë edhe dritën Selmona i për e keni posë në kolegu i. Po, kjo është të vërtetë, sepse e keni administratë kuvendit. Unë i kam 49 vjetë, kalzova i kam 20 kontratat punës me ndërkomtare me lokal. I kam ketë qatë shkollim që ta të regova, edhe jam bo pikpytje, a mu i me kandidu dhe bëtet ajo. Të më thonë, i kam kry njerë ketë senet e ta një amin politik. Këta pëhim politik për mi bo ketë senet që unë i kam bo më për para. A unë tënë, e që ketë deputet, ja u që u i ka thonë kriminel kadre veselit. Këse gjuhës ke pas, ma përpara në kuvend. Që kjo Albin Kurti u që i ka thonë, ashtë në thoqit të martohet djali me qikin e vëqicit. Në familje me të prejkë që si gjuhë nuk e pas, ma përpara. Skena nga ma ndryshme të e ndalë, për shumëll, unë së një Petrit Selimin, pa e kanë gjuhë para grusë. Shqiptare se ka pasve tradit me gjuhë para grusë, se ka grune e ka traumatizuat. Albin Kurti të nesën, mas nesën, është talë edhe me grune ti, nësë di që ka pasën në shka iku gruja Petritit, qërë di shka, nuk përmej me para frazët. E di që kanë qenë në këto me Petritit. Pra, këtë gjuhë, këtë urejtje, këtë polarizim, maksimal, e ka po Albin Kurti. Pra ndaj unë jam kyqë politike, edhe kjo është një nga arsyet. Mi të regu njëzve që ka dalë se, a më tënë, cilat janë të mira, cilat janë të këshia që kë njeri i ka silë Kosovës. Tash, kjo po thot... A ka nëjt mirë që e ka prunë në skenën politike Albin Kurti dhe në nomenklatura aktuale qeverise. Se adin, po, zë, për një me, po i bindim njerës me ik natën për këtuit. Adin, me gjithat, duhet me pas diska të mirë që e ka po unë. Unë nuk du me qenë subjektiv. Kosova është gati 500 milionerë sankcione, ma së ndërshkuse. A është që kje zë, po.
Kosova a ka korrupsion në nivellet të mafiozitetit, me aferat që nga Martin Berisha e ditën e hetimet për Nagipin në Kek, me kontrata një bërimore dhe në 240 milion euro. Nëse vish ka 10% i kanë vjenë që ato kontrata, imagina sojan. Po prapë, kjo është hipotetike. Ska të vërtetu me hale kur që? Shiko, nuk ka pas rast ku kem pas nivellet të tila. Na përdej sa po flasëm këtë vit, hala si jemi në gjysëm të vitit, këta përmi 3-4 milion, veç i kanë i këshin në shkru, le të zovat dukun për tole, më duke që është duke shifra kontata një bërimore. Nëse trit ike, nuk ka vendet punës, nëse ti e izolum, nëse ty, nëse ti e qunë Blinkenin naiv, nëse ti del thua, jo vetë mira, Albini ka thonë, të mira kemi marrë me Shtetet Bashkuara, dhe të nesër, pas nesër, me del ambasadori amerikan, thot, më vjen keq, por kjo është e vërtetë, do të po të porra. Po, kjo çako të mirë. Po, sanksioneve e ka një të paktën unë çështë e vlerësoj, e ka një justifikim. Kemi hyrë sanksione, po kemi shtri suverenitet në veri të vendit. Jo, kjo çështë është e gabueshme. Dëgjoni, pa çështë të rëndësishme suvereniteti. Aq është të nësishme dhe mbajtja e aliancave. Se ka njerë duhet me ngullë kom në shpitanet. Në regullimi, kur pa koordinim me Shtetet Bashkuat Amerikës. Shikoni, Shtetet e Bashkuat Amerikës unë shpesh e përdori që të frasë që të fjali, edhe për të dojë e bo bajat për hejtë së bëna bajat. Se kjo është, duhet me përmenë, tri duhet me ditë to. Me mbyllë një sy që thujnë Shëbaja, Auda, aja Milani, Dragoni, Polici, bën vëkia, për 24 orë vjen detë rrethi smetit të në Dragodan. Ja, se ka djemë, le që i dalin përbalë. Ja, falvis pak, se sigurima. Jo që i dalin përbalë, po i dalin përbalë që s'ka me të, edhe rezistojmë, edhe luftojnë a me ta që s'ke me të. Por që mu bo dhe njëherë që këtë punë e luftës, nuk vrami më 13.000, 14.000, sa kemi më. Po vrami me 100 mira, sepse ta është syto tjetër. Edhe nuk luhet me fatën një popullë kështu, për shti sovranitetin me rrezik të plasjes konfliktet të reja. Amerikanët, kur s'na kanë thonë, as opozita, kur ma konstruktive s'ka qenë, kur s'i kanë thonë, mos e shtri sovranitetin, mos ungut me targat, kur s'i kemi thonë e s'ketet me targat, kur s'i kemi thonë s'ketet me dinare. A unë tërë, i kemi thonë, koordinua me alatet tonë, ata që na kanë dimu më shliru, se bisedun për këtë pjesë në partë të misioni, dhe që janë sponsor të shtetit. Ata ne kanë bo njohet njëve, përmi një që në kusur njohet, në atër është e ka pak me kontribut tonin. Koordinua, që pëthojnë? Dëgjej, ata pëthojnë, po të kërku një favor geopolitik për herë të parë Kosovës. A bën shtyje veç pak targat, shtyje veç pak dinarin këto, s'po të thëmë mësi implemento, se kem luftën në Ukrajinë, dhe po që se reagun sërbëto e fillën një konflikt që u bo me Bajnësken, ata e parashikonin, atër shpërqëndrohet vëmendja fokusi i NATO-s nga Ukrajina në plasin një konfliktit të rinë në veri të Kosovës. Aktualisht, për dhe e sa ne po flasim, i kemi dikun 55 konflikte aktive në botë, që nga Briri Afrikës e Sudanie, që është apo bëhet Palestinë, në Gaza, e në Ukrajinë, e do di ku knena, edhe veriu i Kosovës llogaritet njën nga ato. Pra tjeni kujdesshëm, po thot NATO. E tash e dyta, ka shti sovranitet. Qysh sovranitet? A janë trefishu, ka trefishu forcat e këforit? Po nuk shkohet në darësëm, qështë aja fjala që thëmë, nuk shkohet në pëllë pasopat me predru. A këpëtën, të kanë trefishu forcat e këforit, të kanë ka trefishu forcat e këforit, e shtë i va sovranitet. Sovranitet është kurun e ti, shkojmë edhe levizin të lirë atje. Po sovranitet me policime ja, ushtri. Prof, drejtër më thonë, levizja ma lirë shumë nuk është bëhas njëherë, se në jëmë shku kam bërë reportajë në Bojnës, 3 javë pas sulmit që kanë dohë, Salamadi sistem. Aja vlen ti me shku, ndëgjëm, ideja e shtijës së sovranitetit, përveç kësa është integrimi komunitetit brenda institucionet Republikës së Kosovës. Ata ty të kanë bë mëzbindjet qytetare gati në nivelin 100%, vishë 200 vete e ndalë në zgjedje. Ta shti krasë sovranitetin në atë kohën atër dhe tash. Atër i ke pas policin edhe prokuror të gjyqtarë të sërbë, me logo të Republikës të Kosovës që kanë punu në përgjyqje me ligjet të Republikës të Kosovës. Ta është dikush mund të thotë, qa është të forë të gjenkon për një natë kartë prej, shpi prej letre edhe dëllën elshun Republikën e Kosovës. Më falë vishë pak, ata me zemërinë me Sërbi, si që janë shqiptarët e preshejve se të Luginës me zemërinë me Kosovë, po në zgjedi s'kan qare pa dola, dhe në zgjedi s'ta është para një ave, me ligjet Republikës së Sërbisë. Pro kjo ka që një dija me inkorporu spaku të formalisht. Nëse te e krasa na sovranitet, me këtë sovranitet ku se ki një
një të integruar nga komuniteti në institucionet Republikës Kosovës, ka kalu koha e shtrimit të suverenitetit me ushtri dhe me polici. Po kjo është Merako i Albin Kurtit, sepse kur dosht me shku në luft, nuk e ka desht. Albin Kurti dhe qësi trima si Gjelar Sveçla, na i lëpshëm 99-ën me qiri, personizojshëm, avdin, me onë luft. Tash kjo pas luftës, vazhdojnë me folë për luftën. Kur tash, atje ku aspiroj një me shku, në Unionin Europian shkuat me dialog, jo ma me luft. Edhe ata vetë Unionin Europian, të edhin si janë themelu, janë orë përmes dialogimit dhe jo përmes Grykës e Pushkës. A dohet me shtimi policime me ushtri? Po, kur ata të rezistojnë, qysh në kanë rezistu? Po, kjo i latikin vetë Radhëqiqit. Kjo thoshtë që, po, kjo sovraniteti, ju kini i nikon dosta me Radhëqiqin, i akuzën të këta të opozites, qyre na që pi bojnë Radhëqiqit. Që, apë, shë e që pi bojnë me Muza Kusarin? Apë, shë? Ime, apë, thirë, në herë në i kush në telefon me thonë, ku i e zemlak? Ska po vakia, që atyne që kanë thirë, mi mosën ju, ska po vakia në thirë, ku i e zemlak. Pra, nëse krasën këtë aspekt, është kapim që asa me thonë, është i sovraniteti. Pastaj, cilë është shmimi? Nëse shmimi është me sankcione, nëse shmimi është mos me hynë në Këshillin e Evropës, nëse shmimi është ti me posë marrëdhënie të izoluar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qyre, na mujna me sakrifiku 2 milion më vrahë edhe vrahëmi me mbrojt këtë vend, aty nuk kam dyshim, që thati ma herët. Por pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa këta alat, na nuk ja dalim me Serbinë. Ato na duhet me ditë, fëmija ato, rinja ato, këto duhet me ditë. Prandaj nuk luhet me pushtetin e nervat të Amerikanëve, që shka luhet kjo Albin Kurti. Kjo ka fol me ata si mi pas 7 koka bërthamore, si me konë kjo kriministri Netanyahu që ka ushtri, ndërmat fortat në botë. Duhet koordinim pse quhet negociata, pse quhet diplomaci. Pra, një kriministri i suksesshëm, edhe jaftë, edhe kish rujt aleancat me Shëvon, edhe me Bëjnë, edhe na kështë ofru të partneriteti për paqe me NATO, edhe kështë tri sovranitetin në veri, edhe nuk kështë morë sankcione. Një kryministri aftë, me një ekip të aftë, pa një kryministri pa aftë, edhe sovranitetin e kipik pytje, se po dorsh me majtë vishme ty të Pushkës, edhe në fund të jo është puna e lëshun këta Radhëqiqin, apo raportet e këforit, e lëshun me i kanin në përmole, diskutojme Radhëqiqin, edhe këne, qa ki kosto, ekonomia të gradim, qmime të hava, njerëz me nxipa e dolin mujt, izolim ndërkombëtar, spret kërkosh me të bitë kush jashtë, Amerika do të thonë në nivelin më atoll. Nëse këto janë çmimet për mështrinë e suverenitet, të tillë çfarë ky po pretendon që ka shtri, nuk besoj që ja ka lidh. Dhe këto janë prandaj arsyet e këtyre mallëzime, manipulimeve, rranave që i bën Albin Kurti, e që unë konsideroj që janë shumë të rrezikshme për interesin nacional të Kosovës, që mund kanë bërë me him politik. Mos kish pas njëri që ka është rrezikshëm, unë si shahim e luftu. Jo që për bëj namen, po s'ka më nalë. S'ka më nalë të konfrontu me një njëri i cili ka qëto rezultate negative për interesin nacional të Kosovës. A omë tanë. A e lojmë për pak sekunda Albin Kurtin. Pa. Ta është përdu më të pytë për një njëri krejt të kundërt me Albin Kurtin. Po shkurt, një përshkrim të shkurt për Hashim Thasin. Ish presidentin Hashim Thasin. Qështë e përshkruun? Në atë kone levizë studentore që të rëgova, kërë shkonim ne nga Prishtina këtu më koordinu me shtabin e përgjeshën për aktivitetet ndryshme, ndima që jepshin popullatës civile, ushtarë të gjykës, në për zona të gjykës, unë kam gravitu kërësysh në zonën e Drenicës, me 2-3 arë më ka rada në zonën e Lapit, për shka këta fërsis. Më ka rastis me u njoftu për ardhëpar në Likovës me prezidentin Thaqa. Nuk besoj që nga koha e Ismail Qemalit dhe Hasan Prishtinës që do të ketë një figur më të kompletuar se sa Hashim Thaqi në raport me atë se sa shumë ka kontribu për interesin nacional të vendit. Nëse për këto dikush sot nuk është i bindun dhe e shonë dhe fyën, ka më detyru që fëmija i vetë me lexu historikun e prezidentit Thaqi, kontributin e tij për çlirimin e vendit në konferencën e Rambujez, shpallja e pavarësisë, shtet ndërtimi, krijimi i aleancave me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Shtetet e NATO-s. Ka më detyru me lexu në librat e 5, 6, 7 fillore për këto kontribute. Dhe sa tjerët e kanë këtë handicap, po ne nuk mundem ja rishkru historinë, edhe nuk mundem ja rikthy 99 të njerëzve që më bo historik për fillimit. Një personalitet tjetër, që vje, ka qenë pjesë e radhëve të PDK-s, kryetari i PDK-s, deri në momentin kur ka shku me u përball me drejtësinë, në thojzat Hagës, se për mua është pa drejtësi e madhe ajo, Kadri Veseli. Qysh e përshkruan Kadri Veselin?
Kadri Veseli është njeri me 7 zemra, vlo. A kumëtën, edhe ato më ka rastis me po që atër gjatë atyre aktivitete në luft, po edhe mas luft të sidomës, njeri matë njerëzishëm, mas po e në aspekti njerëzor është shumë fështirë me gjithë. A kumëtën, unës e po atë njeri sa është i dashur me familje, me shokë, me meqë, edhe qëfar krimi është që një grua si qifti Albelena Haxhiu më qunë parlament e mi thonë që ati njeri kriminel, kjo është marë, kjo turpë. Turpi i turpit botës. Pa din që në fjallë popullon që urejgjë, urejgjë Kadri Veseli në përfrontet luftës, jo vishë në atë 7-8, po prej fundit vitët të dheta e tutje për lirinë e kësaj Kosovës. Nuk ko koordinim që nuk është bo me alatet në ndërkomtarë, me natën që se ka bo Kadri Veseli për mira regjimit të Miloševićit. A i ko merita të jashtë zakonshme historike për ditën ku ne jemi sot të shliruar dhe me shtetë pavarur. E Samir Ushtokun? Samir Ushtoku është një nga komandantët të legjenda të UÇK-s, nga shumë legjenda të gjalla, përveç atyre që janë sakrifiku, që ka prodhu UÇK-ja. Sy pa trembur, godzimtar gjatë luftës, shumë i drejt për drejt në komunikim dhe një facjale popullore prapë përdori që e përdori shumë shpesh popli pa qivija, pra nuk i bjen shumë rreth ku të thot nërsyje dhe po në ka po, jo në ka jo. Presidentja Vjosa Osmani, këndë vështrimin tënë si politikan, si profesor universitar, si qytetar i lirë i këti vendi. Kur del presidentja Osmani në TV, unë e ndrej kanalin. Do të thotë Andrej, çka padurueshmëri i jo padurueshmëri, padurueshmëri. Unë nuk e vlerësoj atë grua intelektualisht fare, nuk më duket që ka përmbajtje. Ajo në fjalorin e saj ka, si më thon, një 100 fjalë krejt ose 50, edhe ato kur i transmeton publik i transmeton me 100 mijë gabime gramatikore, leksikore etj. Pra është e thotë në përmbajtje. Nuk e respektoj sepse ka ardhur në pushtet me gjuhë toksike. Ty e shohashim thot që në në Kadri Veseli. Aja pro gjithmon ka prodhu vetëm lajme dhe kur nuk ka prodhu ide se si me dalë për një krize, për një situate. Dhe unë e kom di që kom jarë të kjo pun, sepse Albini gjithë këto i përdorë një përdorim. A më tënë, vitë sa për vota ka përdorë, një 100.000 vota e ka morë për mesaj prej LDK-s në vetë vendosje dhe shifë një tashë se si e hedhë anash. Shumicën e politikanëve, bashkëpunëtorëve që i ka ndihmu Albin Kurtit, kjo i ka hedhë në kështë plerave politike. Kështu bënë me Libor Naliun para 2-3 dite. Kështu kom një bëhë dhe Vjosa Osmanit. Dhe mu ka dhimë të kjo, që ka hinë ato kombinime, si grua, si zonjë, sepse o da është me analizu pak ma thellë, me në ndëgjullë e neve me ogjen ka pak, me pasë kush është Albin Kurti. Pra ndaj për këtë pjesë nuk analizej, sepse vetëm e vetëm që me pa për shtetin, me arë si prezidente, ka fy figura historike, se ashtë në thotë që edhe Kadri Veseli. Që ajë moment kërë ka fitu për shtetin, kjo bo, o ndalë, nuk ka full, mo, kjo s'ka pos, ka qenë neutralin, që është që shumë të rëndësishme edhe të veriu, edhe të sovraniteti, tek tash po reagon nga pak, sepse ju kanë dritë të mire të për shtetit nga Albin Kurti, dhe po dëgjojmë që nuk i kanë pun të relacionet mirë ndër me veti. Krasëni, për shambull, një figurë dhe të prezidentës, që haqë, këta kanë mërzime full për Hashim Thaçin. Krasëni, për shambull, me figurën politike të Jahjagës, prezidentës Jahjaga, e cila ku ka shku në përbot, dhe dhe ka ndiku edhe vazhdojnë, dhe sëtë kësaj duhet të më projekt nëshme, me ngrit imajin e jarëzakonshëm të Kosovës. Po se dhe aja në leksik, jahoz ke këza fart, prof. A tu kemi qështje, ne, po më duket, kemi probleme shumë në hantu, po jam të foj kështu në kuptimin e... A dhe si po më nëmi me folë si këtatë Shqipnis? Po, babau, mamau, po. Kështu që nuk kam një vlerësim për figurën e saj politike, që mështë keshë kuptu me si grua, si zojnë, si njeri, respektes e cilin... E ta është për fund, ta këm lonë ish bashkëve printarin e të 97-ës në Levizion Studentor Albin Kurtin. Po. Lërësimin për Kryeministrin Albin Kurti. Po. Se nështë ta po të vjenë mërzi kur po të thëmë Kryeministrin, po është Kryeministrit, ta është. Ja, me vota është, s'kemi problemi. Unë lutëm që t'jem gabim. Albin Kurti ka qenë kundër konferensë Rambojes, pa o bo bombardimet ndaj Serbis nuk është marrë të liria. Kjo është gabim fatal në onën e kundër të historisë. Albin Kurti ka dolë kundër Atisarit, janë vratë dy veta, kjo sot është nga rritje në Atisarit, është tregu i këpshëm, pra kjo edhe në bitë gjako njërës dhe ka shkel. Albin Kurti nga ka izolu ndërkomtarisht
Albin Kurti nga ka prish marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në kohën e Albin Kurtit, për herë të parë Kosova ka fituar sanksione. Edhe po që se heqën sanksionet investitorët u iskan me të ardhmë, ose imazhi i niveleve në sanksione është kriju në epokën Albin Kurtit. Në epokën Albin Kurtit, me faja pa faja, s'po më interesëm re, marrëdhëniet ndërshqiptare janë në pikën zero të Kosovës me Shqipërinë, janë të antagonizuara, janë të armiqësuara me Edi Rama si kryeminist me Shqipërinë, me Ali Ahmetin anë në Maqedoni hyri për krahu atë farkrahun politik i cili lidhi koalicion me VMRO-n e cila është krah i Rusisë në Maqedoni, në Preshev bori përçarje, këtu me ekonomi zero, korrupcioni masiv, mafias deri në sket me Martinin, me Nagipin, me kontrata një punimore, i kanë shtit durt në rezerva shtetërore, në grur, a më tënë në mjëllë, dhe tritë për iki masivisht përshka kësoj qështje. E tani, qëfar vlerësimi do të kemë për këto veprime politike të Albin Kurtit? Vetëm se disrespekt, do thotë nuk mund të respektoj për kundazi, sa ma shpejt që kjo ik nga skena politike është më mirë për Kosovën. Ako me ik shpejt? O një pun të mirë, ta kështë të bëjë islam. Dë gjëmë, unë i kam 3.000 që i rizë këtë venë. Po një pun të mirë, ta kështë të bëjë, unë i kështë asë gjatë dorën për burë se për 3.000 dhe me që të përdo me rritë. A më dhënë? Edhe ata këshin benefitu, këshin përfitu. Gjitha këto që i përmenda, nëse dikush mundet me irëzu me fakte, me argumente, atëherë nuk është racional, por është tifoz. Prof, i përmende fëmijët, 3 fëmijë. Po. Po kalojmë te jeta juaj private, se jemi veç ka fundi i emisionit. Pa. Kush është familja e ngusht, edhe kush është sporti i preferum i prof, se kemë pasi e këgja sportes. Po. Në fakt, në një fakt karire, kështu të sportisti si... Ja, fillimisht e familja e ngusht, kush e përbën familja e ngusht? Po, ta shumë i kom 3 fëmijë, do thëtë si Drita, si 3 Luana, Kronin, Blinin edhe Andrin. Me thoni du, aty nuk diskutohet, se gjithë dëprendit dhe në fëmijë të vetë, kam një relacion për ata që më njofin te për të ngusht me ta. Nëse Dita e ka 24 orë, përveç pjesës e punës, kështu universitet edhe kuvend, 24 orë jam me ta dhe nuk i dhuroj asnjë minutë tjetër kërkujt tjetër përveç atyre 3 yjeve që i kam unë dhe jam jashtëzakonisht i kënaqur me mënyrën se si ata janë të integruar këtë muhabetin me mu si bab. Unë jetoj edhe me nonën time, ky baboj që e përmenda më herët edhe ka qenë një profesor historie na ka marrë Covidi. Po, kam qenë sportist, ato kogja i dedikuam. A vazhdojnë me qenë ala sportist, se të shojmë do icje, do vrapime në për gërmije, në për po, parqet ndryshme, nuk po i lenon është. I kem posë, në qëre përshkak që të i dhonë zërë pak si shumë, se tash që thënjë ta sërbisht atë tjallin e përdojsh një karoseri në doket, për jashtë për na doket vetja ala mirë, për mbrana motori ka fillu me lë shuka pak, po ne kështu me i noti pi grahim adin. Dëgjem, e kom pas një problem të madh me një operim të kombës, se kom thy kombën kështu një 4-5 vena. Ma dje dhe javën e kalume ke qenë në Shqipëri pikrisht për kombën, se po, prej javës të kalume jemi duke të diskutu për podcastin. E vërtet, edhe do të shkoj në operim javën nashtë, do të mungoj një mujë ditë, sepse qashtu, përshka këtë sporti të thyrë dhe kjo kombë, a qështu të jepë zërë, e më pëtën, po, sportist të dedikum me shpirt, fati kur e theva këtë kohë shtova peshë shumë, këtë kohën sa kam qenë parlament, e tash kam fillu të në të prapa aktivitetin fizik qatë shumë, sa që jam ronë vetë, jam këthin atë arginën original. Pro, gjatë ti mu i kam e fillu kampionati? Ta dhe me dhe këto, kam fillu karirën si futbolist, 15-16 veqarë, në Ramin Sadik, këtu në Prishtinë, për ja ku përfunduam politikë, kurse kësha ditë. Garant atje i shkon pak më mirë. Këtu një laj futbolë është. Këtu futbolë është me kame me durë, me të gjithë. Kame fillu kampionatit ash këtë muj. Po. Kënë e shë si favorit? Shiko, na kemi bisedu me këta djemë të mi, cëtë janë pashtu sportis ta shumë të dedikum, edhe pashtymi ta shkush përbën analiza ma të furta. Mendoj që kjo kampionat për ertë por, i ko këgja të nivelizu me një 4-5 ekipa, dhe nuk kisha me thonë që njona është një favorit shumë absolut larg të dytës. Kushen që do 4-5? E, tash po të thëmë, e favorizoj për një dy nuanca Francën. Jo vetëm përshkak të Mbappes, për përshkak të një mesfushët të jashtë zakonshme që e ko, e ata që e përcjellin futbolin, që thot një thonje vjetër mesfusha është Chelsea, sepse lunë me dy raportet, edhe me mbrojtjen edhe me sulmin. Një Anglit të fort me Fodenin, me Bellingamin, që për para s'kam pos
kapital të lojtarëve sigur këta dy, edhe kam e shku Spaku dhe në gjithë në finale. Shë jashtëzakonisht mirë Gjermanin edhe Spanjën në qëtë grup, edhe dy ekipa shumë interesante që gjithë mund kanë bo probleme, që nuk është që veç bojnë probleme, për kanë kanë lojë shumë ekipore, Belgjika dhe Portugalia. Pra tash, dikush mund me thonë, thëjë një 20 ekipe ja që lëve dikon në kampionatit, po mene që qëto 5-6 janë, qëto 5-6 janë kryesoret për titullin, po një ndava pak kush është ma favorit. Dhe që nga Franca, Anglia, edhe pastaj këto tjera të Spanjë, Portugali dhe Gjermani. Prof, jemi krejt në fund podcastit, a kime kandiduar dhe për një mandat deputetit? Ti veç edhe përgjigjen se për sot është Albini në politikë, po du me një kështu decidivisht, a do me kandiduar në zgjedhjet e ardhshme a ju? Shiko, unë në zgjedhjet e kaluame kam kandiduar për herë të parë arsye të tregova. Unë jam hy me denoncu po, Albini ke figurën Albin Kurtit. Mi tregu që aty në që se njojnë se kush është dhe çfarë veprime negative bën kjo për shtetin në dëm të interesa nacional. Kjo ka qenë ideja ime. S'këm pas nevoj për politikë fare. A më bashkë fare, ata që më njojnë s'këm pas nevoj për politikë. Dhe në momentin kur jam i, unë jam dalë për shembull i teti më i votuar mi punduka atje në partinë time. Dhe po që se nuk kandidoj tash herën e radhës, është suspendimi i vullnetit të atyre qytetarëve të cilët më inkurajojnë çdo ditë e që i përshëndes shumë i dushëm, me inkurajojnë çdo ditë që unë me kandidu edhe herën e dytë që do të thotë kemi më të pa kandidat. Nuk diskutohet, sepse pikrisht mbi artikulimet e mia, pikrisht mbi për shkak të ritmit tim, për shkak të dinamikës time, për shkak të thellësisë së artikulimit tim, këto janë disa nga arsyet që ata më kanë votu. Pra gjithmonë në raport me këtë që po i bën dëm interesit nacional të Kosovës. Prof, faleminderit shumë që gjithë e kohë me konë me neve për këtë kohë në podcastin të po të bo. Faleminderit shumë, Islam, unë spodu, nuk jam një që bëjë rafë shumë, po këto emisionet tjera dijen formatet të konceptet, unë i va shumë mirë relaksum, edhe të përgëzoj për emisionin, së shumë i shqyqum, jarë zëmënisht të interesant e ke bo, dhe gjithë mund të rejë veç sukseset mira. Shumë, faleminderit. Ty dhe familjes, faleminderit. Faleminderit shumë. Miqtë të dashur të podcastit të po të bo. Kështu, Tu po të bo, kemi ardhë në fund këti podcasti, po dhe në fund kësaj sezone. E derin sezonën e ardhshme, mirë mbeqi, qëndroni me ne. Tu po, tu po, tu bo. Tu po, tu po. Tu po, tu bo. Tu po, tu bo. Tu po, tu bo. Tu po, tu bo.